Duke marrë shkase edhe nga ngjarja e rëndë që ndodhi në plazhin e Llamanit, për sa i përket pushuesve të cilët mund të marrin një motor uji, deri sa, për sa i përket moshës, sa lejohen? Sepse djali, të paktën ata të cilët u plagosën në rëndë, kanë qenë në moshën 16 vjeç. Exact, exact. Për fatin e keq, për fatin e keq, gjithmonë kjo ka qenë tema e diskutimit tim me të gjithë instancat e tjera të shtetit tonë, si me policinë kufitare, si me personat të cilët i administrojnë këto, që këto mjete nuk mund se si kurse si që të bijë në duart e adoleshentëve, të cilët janë plot me energji, dhe kjo energji duhet të shpërthejë diku, dhe shpërthen për fatin e keq me rrezikimin ose humbjen e jetës të vetë personave ose të tjerëve, siç ka ndodhur vazhdimisht. Dhe me sa kam konstatuar nëpër vite, nuk bëhet fjalë për vitin e fundit, nuk ka një instruktim ose një zbatim të ligjit për sa i përket menaxhimit dhe drejtimit të këtyre mjeteve. Jepen mjetet edhe në mosha më të vogla se 16. Pra këtu un nuk mund të flas me kompetencë sa është kufiri, sa i moshës. Por mendoj se edhe këtu ka nevojë pra të qëndrohet. Jo çdo kush mund t'i marrë ato mjete. Ose duhet të jenë të shoqëruar, të paktën, nëse janë duhet të jenë të shoqëruar. Po. Po, me kjo nuk është rritur. Mund shiko, tani në ligj, për sa i përket notimit brenda stacioneve të plazhit, thuhet në një nga pikat e 10 rregullave të arta që çdo fëmijë nën 16 vjeç nuk duhet të notoj vetëm, duhet të jetë me një person të rritur. Gjë e cila nuk zbatohet kurse si, as për fëmijë më të vegjël. Pra, imagjinoni se çfarë mund të bëhet me jet skit ose me mjete të tjera që nuk kanë asnjë përgjegjësi. Zoti Koç, unë ju falenderoj shumë. Faleminderit shumë për gjitha opinionet që ndatë me ne. Faleminderit juve.